Të gjitha lavdrimet dhe falënderimet i takojnë Allahut fuqiplot, vetëm atë e falenderojmë dhe vetëm prej ti falje dhe ndihmë kërkojmë. Kënd e udhëzon Allah i lartë madhruar, nuk ka kush e humbë dhe kënd e devion, nuk ka kush e drejton. Dëshmoj dhe deklaroj me bindje të plot se nuk ka të adhuruar me të drejt përveç Allahut dhe se nuk ka të pasuar me të drejt përveç Muhammedit a.s. i cili është rob edhe i dërguari i ti. Vlezër dhe motra, do të fillojmë me një hadith të cilin hadith e transmiton Muslimi në Sahihun e tij nga Ebu Hurerja, i cili thotë se Muhammedi sallallahu alaihi wa alihi sallam ka thënë, e kemë vetëm pjesën e fundit të hadithit, men bata abihi ameluhu, lem yusra bihi nasabuhu. Me një fjalë shumë të shkurt, por shumë domethënëse, shumë përfshirëse. Thot i dërguari alayhi salatu wassalam, kush nuk ka vepra të mira, qoftë ka mangësi, qoftë fare nuk ka, nuk i ndihmon, nuk nxjerret nga situata me prijardhjen e tij. Vetëm me kaq, nëse pak më tepër e analizojmë, na kishte më mjaftu se çfarë feje, me çfarë feje ka ardhur Muhamedi alayhi salatu wassalam. Sa fe e drejt edhe humane, sepse duke u bazu në këtë regull të radhe që ka kemë me këtë hadith, këtu vërehet kulminacioni i drejtësis, sepse vlezër dhe motra, në islam nuk ka shtresa të shoqërisë të privilegjuar, nuk mund njeriu të përfiton nga prejardhja e ti, nga posti i ti, nga pasuria e ti, nga dukja e ti, por njeriu tek Allahu fuqiplot vlerësohet kryekëpot me veprat e tij edhe me fjalët e tij, me atë çka punon edhe me çka flet. Mbas këtyre dy kritereve ose shpërblehet ose dënohet. Zotën për ato për çka nuk ka peshë tek Allahu subhanahu wa taala, ato gjëra njeriu nuk ka pas mundësi me bë zgjedhje. Ato gjëra i imponohen njeriu. Prejardhja i imponohet njeriut, nuk pyetet askush a don me lind në këtë familje, a don tjetër familje. Nuk pyetet askush a don me lind në këtë kohë, në tjetër kohë. Nuk pyetet askush a don me lind në këtë vend ose në tjetër vend. Nuk pyetet askush sa don me qenë i gjatë, çfarë pamje, çfarë duke dëshiron me pas, çfarë ngjyre dëshiron me pas. Kështu që njeriu as nuk lavdërohet, as nuk fyhet për dukjen e ti, për ngjyrën e ti, për pamjen fizike të ti, për pasurin e ti, për prejardhjen e ti. Allahu në ndalon që ta vlerësojmë njeriun, sepse e ka babë filon babën, e ka filon pozitën, e ka filon pasurin, ose filonin e ka vla, ose filonin e ka djal, ose filonin e ka agj, e ka daj e kështu me radhë. Qka do thotë se mundot me unë bështetë tek të tjerët, mundohet me përfitu prej vlerave të tjera, ose thjesht prej prijardhjes së tij. Islami na mëson se nuk ka automatizëm qoftë në lavdrim, qoftë në fyerje, vetëm se i përket kategorisë të caktuar ose shtresë të caktuar të shoqërisë. Absolutisht jo. Del njeriu në meydan edhe e tregon veten me veprat e tij, edhe e dëshmon veten, qoftë për të mirë, që ka lusim Allahun me qenë prej tyre, qoftë për të keq, e lusim Allahun që mos të jemi prej tyre. Nuk guxon që njeriu të përfiton poste me afërsi të dikujt tjetër, për shkak të afërsis me filanin, e ka prej familjes së ngushtë, ose e ka të afërm, ose për shkak të pasurisë, e kështu me radhë, me atë caktu edhe pas e komisioni i cili e vlerëson, filanit jepëm këtë vend të punës përshkak se e ka këtë, e këtë, e këtë, nuk e këqyrin pregaditin e ti edhe aftësin e ti. Për këtë shka ka thonë një tjetër fjallë Muhamedi, a.s. një fjallë madhështore, i dhe esne del emru ligajri ehli, nëse i pët pozita, detyra, puna,
obligimi ati i cili nuk e meriton, nuk e din atë punë, nuk ka aftësi që ta qonë deri në fund me sukses atë punë, fënë të dhe risa, atëherë prite qasin, momentin e shkatrimit. Tek ne që themi, gabimisht kiameti, sepse kiameti, jo mund kiame, është dita e ringjalljes. Në atë që ka aludojmë me kiamet, ajo është një qas, një moment, me udrë të Allah, gjithçka shkatrohet. Pra, prite shkatrimin e gjithçkafit, nëse njerëzit e marin punën, detyren, pozitën, postin, e nuk munden me i dalë zëtë ati poste asoj pozite. Pra, Allah në mëson edhe në urdhron, jove nuk përfundon vetëm me këshil, por edhe në urdhron që të jemi shumë të kujdesshëm, kur i japim ndonje detyr ose ndonje obligim, ndonje personi që të shqyqojmë krye këput fillim e fund, a ka aftësi, a ka pregaditje të mjaftueshme për me e kry, për me i dalë në fund me sukses asaj pune, asaj vepre. Nuk përfundon vetëm e kaq, për fatë keq njerëzit edhe mundohen me përfitu prej ardhjes së tyre, ose prej gjërave tjera anash që ka i vinë që t'i ik ligjit. Edhe këtu islami me këmgullje insiston që para ligjit gjithkush çdo person duhet të jetë i barabartë. Kështu me një rast, një femër ka bërë një delikt, një vepër penale, e cila me vete ka tërjek edhe dënimin. Por familja e saj janë alarmu, nuk është problemi se ajo dënohet, por problemi është se na shkon ftyra neve. Autoriteti i humbët familjes, duhet me do e mos të gjejmë diken që të intervenon të Muhamedi a.s. që të hjek dorë nga dënimi. Edhe duke analizu e kanë pa se kush mundet me ndërmjecu me sukses të Muhamedi s.a.s. edhe kanë vendos për Usamin të birin e Zejdit, i cili është qujt i dashuri i pejgamberit, djali të dashurit të pejgamberit, sepse bab e birë të dytë i ka deshë shumë Muhamedi a.s. Zejdi, baba i Usamës, ka qenë rob i liruar, cilin e ka birsu pejgamberin s.a.s. deri sa ka ardhë ajeti cili e ka ndalu birsimin, pra nuk ka adoptim në islam, vetëm nëzitet, shumë nëzitet njeriu, sepse shumë vlerat mëdhaja ka me erit një jetim. Si do qëtet, edhe shkon Usamja edhe intervenon të Muhamedi a.s. për me jafal, mos me dënu, me jafal atë gabim, qka e ka bërë ajo femër. Edhe thot, me njëherë, si e ka thënë këtë fjalë, ju ka ndry në gjyra pejgamberit sallallahu a.s. në ftyrë prej hidhrimit. A donë me intervenu, me ndalë zbatimin e ligjit, vallajnë, thotë Muhamedi sallallahu alaihi wasallam, popujt e më parshëm janë shkatru, të tëra vendet janë shkatru, vetëm për një problem, sepse kur ka ardhë dikush fisnik prej familjes fisnike, edhe ka bërë krimin, e ka bërë deliktin, veprën penale, nuk e kanë dënu sepse i takon filan familjes, ndërsa kur e ka bërë gabimin, deliktin, ndonjë i varfër, shtresës së ulët, atë e kanë dënu. Për shkak të këti jo barazimi para ligjit, thotë Muhamedi a.s. Allahu e ka shkatru atë vend, atë popull, sepse Allahu e urren pa drejtsin, nuk e don pa drejtsin, Allahu fuqiplot. Edhe kështu jemi të urdruar, vëllezër dhe motra, që vazhdimisht të mundohemi të vlerësojmë njerëzit në bazë të suksesit të arritur, i cili sukses bazohet në punën, në angazhimin e tyre. Jo me i vlerësu se i takon filon familjes ose filon fisit. Për fatë të keqë që ka ndodhë edhe maheret, por unë kam frikë se në kohën e fundit e ka rritë një loj kulminacioni ndarje në shtresa në grupet të ndryshme, edhe regionale, edhe nga vendbanimi. A është i qytetit, a është i vendbanimi rurale e kështu me radhë. Ndërsa Allah po na thot me një ajet shumë madhështor, nëse nuk gaboj, ky ajet
është i varur në Ram, është i varur dhe në ndërtesën e kombëve të bashkuara. Ja ju e nas, o ju njerës, na ju kena kryuë prej një moshkulli edhe prej një femre. O gjallnakum shuube më kabaile, li te arefu, inë e kremekum inda Allah e të kakum, inë Allah alimun habir. O ju njerës, pra Allah po ju drejtojt jo vetëm muslimanve, besimtarve, me këtë ajet të Kur'anit, por po ju drejtojt të gjithë njerëzve, mbar njerëzimit, ju kena kriju prej një babë, prej një mashkull dhe prej një femre. Pra, nëse filloj me shiqu prej ardhjen, dikur ma vonë, gjdo njeri do tako të Ademi, a.s. edhe të Hava. Një prej ardhje e kemë. Por thotë Allahu Azza wa Jall, ju kena ndo në popoj dhe në fise që të niheni. Diçka shumë madhështore. Si që të niheni? Që të niheni se duhet të bëni gara në vepra të mira. Duhet të garoni kush po bën vepra më të mira dhe më shumë vepra të mira. Sikur në sporte që ka i kemi, ekipet edhe ata sportistët e kanë numrin e vetë në fanela edhe emrin e tyre, me ditë se kush ishte i pari, kush ishte i dyti, kush i treti e kështu me radhë. Edhe për këtë shkak, thotë Allahu Azze ve Gjell, vetëm për këtë shkak jeni të ndarë në popuj dhe në fise, që kur të bëni gara për vepra të mira, të ditë se kush ka bërë vepër ma të mirë, e kush ka bërë vepër pak ma vogël, ma pa të mirë. E kështu me radhë. Sepse, thotë, më fisniku, më bujari tek Allahu është më i devotshmi. Kështu Allahu neve na klasifikon edhe na vlerëson. Pse? Inna Allah alimun khabir, Allahu, sepse Allahu me të vërtet është i gjithë dituri, edhe është informum në detaje, në imësira për çdo gjë. Në pajtushmëri me këtë ajet, e kem edhe një thënie të Muhamedit alayhi salatu wasalam, i cili thot: O ju njerëz, një Zot e keni. Një Bab e keni. Pra, të gjithë njerëzimit, të gjithë njerëzit, pa përjashtim, Allahun e kanë Zot. E besoj se besoj, e pranoj se pranoj. Kjo është një vërtet e pa muhushme dhe e pa diskutushme. Edhe e keni një Bab. Të gjithë e kemë Ademin babë, mbarë njerëzimi. Edhe për këtë shkak, vazhdojnë Muhamedi a.s. më thotë, nuk ka vlerë më të madhe Arapi ndaj jo Arapit, as jo Arapi ndaj Arapit, as i ziu ndaj të kuqit, as i kuqit ndaj të ziut, ose i bardhë ndaj të ziut, e kështu me radhë. Por, ndarja bëhet vetëm në bazë të devotshmërisë. Ai njeri i cili është më i devotshmi, më i sinqerti me krijuesin e tij, ai është më i vlefshmi. Ai ka vlera më të mëdha. Edhe me këtë moto, tër jetën e tij e ka kaluar Muhamedi alayhi salatu wasalam. Edhe kështu na ka mësu edhe neve që kështu të veprojmë edhe na. E kështu kanë vepruar edhe shokët e tij, të cilët kanë qenë besnik, edhe të cilët nuk e kanë deviju këtë rrugë as për një milimetër. Por, nuk është kënaqë Muhammed a.s. vetëm me fjalë, por këtë regull e ka apliku edhe në praktikë, edhe ju ka tregu, ju ka dhënë mësim praktikisht se si duhet të kuptohet ky regull. Me një rast, Muhammedi a.s. ka qenë i ulur me disa shokë të ti, edhe pranë tyre kalon një njeri. Kur ka kalu, njërën prej tyre, as nuk të regot emri ati i cili, kush është ai i cili ka kalu, as nuk të regot, nuk dit emri i këti të cilit po i drejtot Muhamedi, alej shalatu selam, me pyetje. Edhe pyet, qëfar me ndonë për këtë njeri i cili kaloj? A ki diçka me thonë për këtë njeri? Thot, ja Resul Allah, huemin e shrafi nas, o ti pejgamberi Allahut, ai është fisnik prej familjes fisnike. Edhe vazhdon ky sahabiu, po e përshkruan kush është ai njeriu i cili kaloi. Nëse lyp vajzë për martesë, do të jepet atina.
kur fletaj ndëgjohet, nëse kërkohet me ndërmjetësu, i pranohet ndërmjetësimi. Ose kete anhu, sallallahu alaihi wasallam. Edhe ka hesht pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Nuk e ka komentu këtë vlerësim të ti. Pas një kohë jo të gjatë, pas disa qaseve, kalon një tjetër njeri. Thot, po për këtë, qëfar mendimi ki, qka thue për këtë? Prej robave, prej veshjes së ti, është vrejtur se është i varfër. Ka thonë ja Resulallah, huwa min fukara i nas, a i është fukara, është i varfër. Nëse kërkon vajzën, nuk i jepet për martesë. Kur të flet, nuk ndëgjohet fjala e ti. Nëse ndërmjetëson, nuk i pranohet ndërmjetësimi. Tash edhe këtë vlerësim, ky sahabi, mbaz peshorës të cilin ai e ka në dorë të ti. Ai e ka në mendjen e ti këtë peshore. Por Muhamedi sallallahu alaihi wasallam, jo vetëm se po e korrigjon, por po i thot tërësish duhesh me ndru këtë peshore. Sepse, një gjësend i cili e ka 1 kg, të ti po del 100 gram. Nuk guxon me i matë gjërat me këtë peshore. Unë të e peshoren, me këtë peshore tashmate. Thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, Wallahi, hadha khairun, kë i varfëri, është më i mirë. Tash, nuk po thot më i mirë se ai. Jo, nuk mjafton kjo. Por po thot, mil el ardhi mithli, mithli hadha. Krejt, e po këtë fisnikun qka ti pretendohet se është fisnik, është bujar, para me ndo tash të ruzullin toksor me i mush me njerës të këtil. Ky vetëm i varfër është më mirë se të gjithë ata. Sepse, edhe këtu tash, thamë fillim, nuk do të thotë se me automatizëm as lavdrohet, as fyhet. Por ata të dy, qoftë edhe përmes shpalljes, i ka ditë, i ka njohur kush janë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, po e tregon atë realitetin. E na në shumicën e rasteve, nuk guxojmë me bërë kështu vlerësime, nëse nuk ja udim veprat. Na gjykojmë edhe gjykimi ynë bazohet në bazë të dukshmës, të jashtëmës. Ajo me çka shohim na edhe çka ndëgjojmë prej tyre, çka punojnë edhe çka flasin. Ndërsa nëse nuk i njohim, atëherë nuk kem të drejtë me dhon vlerësime, as për me i lavdru, as për me i fy. Sepse Allahu subhanahu wa taala thot Muhammed sallallahu alaihi wasallam, la yanzuru Allahu, nuk i ju shiqon ila suerikum, pamjen dukjen e juve. Mirë po, Allahu ju shiqon zemrët e juaja, edhe veprat e juaja. Jo tash edhe këtë hadith me në kuptu se unë e kom zemrën e mirë. Por me qëllim i shiqon zemrat, në atë zemër a ka besim, a ka frikë respekt ndaj Allahut subhanu ta'ala, a ka frikë prej Allahut, a ka shpresë në mëshirën e Allahut subhanahu wa taala, a ka mbështetje tek Allah, to që kanë vepra të zemrës. Edhe një zemër e këtill detyrimisht jep edhe fryte, të cilat fryte shprehen në bazë të veprave edhe punëve të trupit. Sikurse pema, nëse pema është e shëndosh, patjetër që jep fryte. Nëse nuk jep një pemë fryte, atëherë themi se ajo pemë është e kalbur. Edhe kështu, nëse njeriu vetëm kënaqet edhe mjaftohet me thonë mbas vlerësimit të tij, i cili vlerësim është subjektiv, nuk është objektiv, thotë se unë e kam zemrën e mirë, zemrën e pastër. Ndërsa nuk e njeh krijuesin e tij, nuk i nënshtrohet urdhrave të krijuesit të tij, nuk largohet nga ndalesat e krijuesit të tij, ky nuk mundet me pas zemrën e mirë. Zemra e mirë e njeh krijuesin, i nënshtrohet krijuesit, i dorëzohet krijuesit, se e din çka të vjen për krijuesit, vjen vetëm e mira, asesi e keqja. Pra, me një tjetër rast, Muhamedi sallallahu alaihi wasallam, tham vazhdimisht gjatë tërë jetës, mënyrë strikte ka punu me këtë regull, e ka pas moto të jetës e ti. Kur kanë qenë të ulur Bilali, Selman Bilal Habeshi, Selman Farisiu edhe Suhejbe Rumi. Që të tre
sklavër të liruar, një kohë kanë qenë sklav. Bilali nga Etiopia, Selmani nga Persia, edhe Suhejbi nga pjesa e Europës. Dhe në atë moment, ka kalu Ebu Sufjani, njeri fisnik, ndoshtë edhe më fisniku në Mekë, ka qenë në kohën para islame. Edhe në atë moment, të relaksuar, duke kalu për një qast, po i kujtohen ato torturat, ato mundimet të cilat ja kanë bërë Bilalit, në kohën e parë, në vitet, ditët e para të islamit, grupi i mushrikve, kurejshitët, në mesin e tyre ka qenë edhe Ebu Sufjani. Edhe, po i dorëzohet emocioneve, thot, po e nxjerr shpatën dhe po thot, vallajin islami yt të shpëtoj, që të mos hakmire, se akoma edhe pse kanë kalu 20 e sa vit, se kjo ka ndodhë pas qilirimit të Mekës, se dim në ditën e qilirimit të Mekës, Ebu Sufjani ka pranu islamin është bërë musliman, radiallahu anhu. Edhe thot, se për ndryshe, na kishmi pas punë. Akoma ndjej dhimbje në zemër prej torturave të skajshme, prej mundimeve që njerëzore, vetëm për me hjek dorë prej islamit, sepse nuk ka bërë as një krim Bilali për tortura që ka i ka përjetu. As nuk ka myt, as nuk ka vjedh, as nuk ka dhunu, as e ka ngucë kër dikend, absolutisht, faji i vetëm i ti ka qenë pse ka po beson. Edhe në atë moment aty ka qëllu, ka qenë prezent Ebu Bekri. Edhe po i thot i mjeri ti, kjo Ebu Bekri cili e ka liru për i robris, e ka ble si sklav Bilalin edhe pasaj ka liru. I mjeri ti thot, a din kujt po i drejtosh me këto fjalë, a din ti kush është Ebu Sufjani. Prap, edhe pse dim çfarë vlere ka Ebu Bekri, mirë po në këtë moment po i peshon njerëzit me peshore të gabuar. Edhe ashtu plot mlef edhe hidhrim ndaj Bilalit, po shkon drejt Muhamedit alayhisalatu wassalam edhe po i thot ja Resul Allah, çka i tha Bilali Ebu Sufjanit? Hej, nuk po e din ai se kush është Ebu Sufjani. Me fjalë nënçmuese ju drejtu fisnikut të Mekës, fisnikut të Qurayshitëve. Edhe po i thot tash Muhamedi alayhisalatu wassalam. O Ebu Bekr, ja Ebu Bekr, wallahin idha gadabtehu, pasha Allahun, nëse e ki hidhru Bilalin, dje se e ki hidhru, Allahun fuqi plot. Ti po thu se kush është Ebu Sufjani, por unë po të them, ti adin kush është Bilali. Ti adin se qka ka përjetu në ato ditë para në fillim. Vetëm e vetëm se me këmgullje, me bindje të fort, pa asnjë dyshim më të vogël, edhe pa asnjë hamendje më të vogël, nuk ka hjek dorë prej islamit. Ka qëndru stoikisht në besim tek Allahu fuqiplot. Zotin këtë ja ka vërtetu edhe Suhejl ibn Amr. Me një rast kur tash po don me e konsolidu shtetin Umeri, i cili është bërë halife, halife e dytë, pas Ebu Bekrit, edhe i kaftu sahabet, cilë kanë qenë gjallë në atë moment në Medine, për me ardhë me themelu kuvendin e shtetit. Me gjithishura kuvendin e shtetit. Edhe kuptohet të dera aroja, edhe po vinë Ebu Sufjani, Suhejli, Ibn Hishami vllaj Ebu Gjehlit, pak pas kohë po vinë edhe mu këta tret të cilët i cekëm. Bilali, Selmani edhe Suhejbi. Radiallahu anhum e gjmin. Allah qoftë i knaqën më të gjitha ta. Po pyto meri, kush është tek dera? Po i tregojmë filani, për gjashtit. Thët, ljedu khullil Bilal, letin Bilali. O Selman, Selmani letin. Edhe Suhejbi, që të tre sklav të liruar. E thot, mbyllet derën. Ata tre të tjerë nuk i pranon, sepse nuk kanë vend, nuk kanë bërë veprat mjaftushme sa këta tre për me siguru vendin e kuvendin e shtetit.
edhe hatrohet Ebu Sufjani, tash po bojnë bisedë këta tretë cilët mbeten jashtë kuvendit, para dyerve. Thot, po, çka po vepron kështu Omer, po, adin kush jemi na? Po i thot Suhejli, mos u hatro, sepse u thirëm edhe na në islam fillim, e edhe ata u thirën. Ata i thanë po, na i thamë jo. Ata e pranun, na e refuzum. Ata me ftyrë, me ball hapur, buseshu shkun tek islami, na ja u kthym shpinën. Por unë diçka tjetër e kom frigën. Unë e kam frigë, o Ebu Sufjan, mos po na mbyllët edhe dera xhenetit. So për këtu, hiç mos tjetë hatri. I kem edhe disa shembuj, disa raste, të cilat do t'i cekum pas një pauze të shkurtër, mos në ndani prej nesh. Elhamdullahi Rabbil Alemin, wassalatu wassalamu ala Sejidina Muhammed, eshefil embjavil Murselin, wa ala ehlihi wa sahbi ezmein, wa ala tabiine wa men tebi ahum bi ihsan ila jomiddin, thumë e ma bad. Transmetohet nga sahabet se në momentin kur ka zbrit ajeti, wa ndhir ashire të kel akrabin, të reqë vrejtjen akrabave të apërume tu, pra thiri në fe, thiri në udhëzim, thiri në drejtësi. Atër Muhamedi a.s. i ka thirë farefisin e ti, jo vetëm familjen e ngusht, por edhe familjen e gjërë, edhe kushërërët e ti i ka thirë, edhe po ju drejtohet. Ja ma asherel kurejsh, o ju kurejshit. Blene i shteruen fusekum, qëfar fjale madhështore, blene vetën tuaj. Si me ble vetën, si ka mundësi njeriu me ble vetën e ti. E ka për qëllim vlezër dhe motra, blene vetën tuaj nga dënimit prej Allah që ka vjen, me veprat të mira, me fjalët të mira, për të cilat Allah është përblen. Pastaj vazhdon, ja bini Abdi Menaf, o ju biti Abdi Menafit, shkon testër gjyshiri e ti. O ti Abbas, i birë Abdul Mutalibit, agja e vetë, nuk mund të të ndihmoj tek Allah asgjë. O ju biti Abdul Menafit, nuk mund të ju ndihmoj tek Allah asgjë. O Safije, hala e të dërguarit, nuk mund të ndihmoj tek Allah asgjë. Edhe po përfundon, po fillon prej fisit, pastaj gradualisht, dhe se po vjenë, të evladi ti, të bia të Fatimia. Ja Fatime bint Muhammed, la ugni e anki shejen inda Allah, o ti bia e Muhammedit, nuk mund të të ndihmoj, tek Allah asgjë, se elni ma asheti min mali, qka dush kërko prej mali, prej pasuris tem, munda, ka mundësi këtu me dhonë, mirë po, kur del ditën e gjykimit për Allahot, unë jam bia e Muhamedit e pejgamberit, ma dashurit të ndo Allah, unë dua të jem e privilegjuar, nuk shkon kjo, unë jam hala, Safia me thonë, o Allah, unë jam hala e Muhamedit, unë jam privilegjuar, sepse, më i dashurit i ytë në dynjo, edhe tash, është Muhamedi, djali i vllautim, as Abasi nuk mund të thotë, o Allah, djali i vllautim është Muhamedi, ti atë e dënë e për hirë të ti edhe mu me mdeshtë. E dënë për hirë të ti, por me një kusht, nëse edhe aj është i devotëshëm, nëse edhe aj ka vepra të mira, por shkon me vepra të shëmtuara, me dame, me vepra të këqija të liga, edhe pastaj me u mundu me unëzirë me fis, me familje, me pozit, me pasuri, kjo nuk shkon të kallohë subhanu tala, kjo nuk kalon absolutisht. Njeriu, fillim e fund, duhet të bazohet thamë në veprat e ti, edhe në fjalët e ti. Kështu që Muhamedi sallallahu alaihi wasallam, kështu i ka klasifikuar njerëzit, edhe në ditën, para mendo, në ditën e çlirimit të Mekës, është çliru Mekja.
me zemër gjërësia u ka falë gabimet kushereve të ti, Muhammed S.A.S. Dhe tash po vjen momenti kulminant, që duhet dikush të hyjë mbi Kabe edhe me thirë ezanin. Është privilegj. Ndoshta shumica sahabeve në vete kanë shpresu se valë kush do t'jetë aj. E lusë Allah që unë të jem aj. Por këtë privilegj, këtë nderë, ja ka dhënë Bilalit. Bilali i zi i Etiopis, rob sklav i liruar. Nuk ja ka dhënë fisnikut, sepse edhe ata ka pas prej fisnikëve me vepra të mira, por jo aq në sasi edhe në cilësi, sa ka pas Bilali. Edhe pse ka qenë sklav i liruar, nuk ka luajtur rol diçka tek pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, edhe i ka thonë hyp Bilal nalt edhe thire ezanin. I pari cili e ka thirë ezanin në Kabe, ka qenë mu Bilali sklav i liruar. Pastaj nuk ka përfundu vetëm me kaq, po hynë brenda Muhamedi a.s. edhe për me falë namaz, brenda në Kabe, edhe me vete, adin e kënde ka marë. E ka marë prap Bilalin, edhe Usamin të birin e Zejdit, Zejdit cili ka qenë thamë sklav i liruar gjithashtu. Pra, kështu i ka vlerësu Muhamedi a.s. njerëzit, edhe në basë vlerës të tyre e kam pasë edhe afërsin tek Muhamedi a.s. Ndërsa Umeri radiallahu anhu, me një rast, kur është taku me guvernatorin e Mekës, të sinë vetaj e ka caktu, edhe po i thot, po e pyt, kënd e kilën si zavendës në Mekë, ka thënë, e kam lënë Eba Ebza, men Eba Ebza, kush është ai, nuk pen jo, thot, rob i liruar, ka qenë rob, pastaj ka arrit, edhe atë e kom parë si ma të aftë për me lënë si zavendës, gjithësisht zavendës i guvernatorit, valisë Mekës. Thot, a nuk e gjithë asken tjetër prej gjithë Mekës, vetëm robin e liru me lënë për me mbikëshyrë, Kabën deri sot i të kthesh, vallojnë thot, oti u dheqë si muslimanve, shqyqova edhe analizova, nuk e pash asken ma të ullëzuar në librin Allah se so ajë. Ma të ditur për librin Allahut, për Kur'anin, asken nuk e pash, në Mekë përveç ti. Atër thot, e ma përkujtove hadithin e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, tash po ja tregon se Umeri, ma herët që ka kanë dëgjun nga i dërguari, sallallahu alaihi wa alaihi wasallam. Inna Allahe jerfa'u bi hadhe l'kitab akfamen, u e da u e akharin. Me dëvërtet, Allah me këtë libër, me Kur'an, i ngrit disa njerës, disa popuj, e të tjert i për ull, i nënqmon. E ka për qëllim, a i cili fort mbahet për Kur'an, atë që ka e ledzon edhe e zbaton e praktikon, a i ngritet edhe tek Allah, por edhe tek njerëzit, ndërsa a i cili e qetë Kur'anin pra pa shpine, aj për ullet në nëshmuhet, fillimisht tek Allah, po pasaj edhe tek njerëzit. Sepse, vlera e vërtet, vlera qmimi real i njeriut, përcaktuat në bazë qëndrimit të ti ka shi Kur'anit. So ma tepër që është i lidhur me Kur'anin, e për Kur'anit vjen vetëm e mira, asë një keqe nuk vjen, përparimi vjen për Kur'anit, prosperiteti vjen prej Kur'anit, edukata vjen prej Kur'anit, përparimi vjen prej Kur'anit, arsimimi, edukimi vjen prej Kur'anit, e ai i cili largohet ja kthen shpinën Kur'anit, i të gjitha këto i ka të kundërtën. Për këtë shkak, kështu është shpreh Muhamedi alayhisalatu wassalam. Edhe për fund të themi se Ebu Bekri radhiyallahu anhu në momentin e inaugurimit si khalife, e ka majt një fjalim madhështor, në mes të tjerash ka thënë, inë daifun fikum, me dëvërtet i dopti të kjo, ka vijun indi, është i fort të kune,
hatta derisa t'ja marr hakun atij t'ja kthej. E ka për qëllim, nëse dikush për shkak të pozitës, për shkak të pasurisë, për shkak të prejardhjes e nënçmon dikënd, ja merr pasurinë, ja shkel dinitetin, sepse është i dopt, nuk ka familje të fuqishme, nuk ka shpinë që themi tek ne, për me embrojt, ai është i fuqishmi tek une, deri sa t'ja kthej hakun. Edhe kundërta, wal qawiyyu indakum dha'ifun indi, wal qawiyyu fikum, i fuqishmi tek ju, është i dopti tek unë, deri sa t'ja marr hakun, cilin hakja ka marrë tjetërkun, edhe t'ja kthej tjetërkujt. Edhe me këtë moto, pastaj, ajo shoqëri ka qenë homogjene, ajo shoqëri, në atë shoqëri ka pas harmoni mes njerëzve, edhe ka jetu në mirëqenje, në prosperitet. Sepse rregull ka qenë, me disa rregulla, është bazu në këto rregulla, mbarvajtja e jetës, edhe ecja përpara të gjithë këtij sistemi aparature shtetërore. Në drejtësi, zero tolerancë për zullum pa drejtësi, edhe të gjithë njerëzit janë barabartë para ligjit. Atëherë, askush nuk mund të hatrohet, askush nuk mund të hidhrohet. Para ligjit je i barabartë me tjetrin. As nuk të cenohet e drejta, por asë nuk mund të ikush ligjit. Edhe atëherë, nuk ka tjetër vetëm se që ai popull, ai shoqëri duhet pa tjetër të jetë shoqëri e kënaqur. Duhet të mbretron harmoni në jetën edhe në raportet ndërnjëzore në atë shoqëri. Sepse nuk ka pa drejtësi, e kundër dhe vetëm drejtësi edhe të gjithë janë të barabartë para ligjit. Për fund, parashtrohet një pyetje e logjikshme. Tash tham në fillim e cekum hadithin e Muhammedit alayhi salatu wasalam, kush nuk ka vepra të mira nuk mund të nxirret nga prejardhja. Nëse ka vepra të mira, po edhe e ka fisnikrin, çka themi për këtë? Pa kur far dyshimi se ky është akoma më i mirë. Ose si me thënë, prej të mirëve, dikush është më i mirë. Tash, nuk do të thotë se në anën tjetër nuk ka njerëz të mirë, jashtë asaj. Qëllimi ishte mos të mbështetet tek prejardhja, edhe me u mundu me përfitu prej prejardhjes pa vepra të mira. Por nëse të dytë kanë vepra të mira, kuptot se vlerë matë madhe ka kjo i cilë e ka dhe prejardhjën e ka fisnikrin. Kështu pra njerëzit vlerësohen tek Allahu fuqiplot, edhe kështu pastaj në bazë veprave edhe fjalëve të tyre, të cilat pastaj shumë fishohen me rahmetin e Allahut, do të hyjnë në xhenet, ndërsa me drejtësitë e Allahut, ata cilët e meritojnë, do të hyjnë në xhenem. Sepse edhe kjo vlen të ceket, me thonë vetëm barazin, përgjithsi, e cekën barazia para ligjit, po, por me qenë njerëzit të barabart, kjo është pa drejtësi. Nuk mundesh me ngarku një fëmi me qitë thesin 100 kg sa të madhet, me thonë të gjithë janë të barabart. Kjo është pa drejtësi. Pra, që ka kërkot? Kërkot drejtësia. Mirë, po, vjen momenti kur edhe drejtësia nuk mjafton. Cila është ai moment? Edhe këtë ka zedhë Allah subhanu tala për veten e ti. Sepse për me hy në xhenet nuk mjafton drejtësia. Por çka duhet edhe në shkollë më tutje më lart me shku. Ato duhet tashmë ndërhy mëshira, rahmeti Allahu subhanahu wa taala. Për me cilës mëshirë shumë fishohen veprat e mira, shumë fishohet shpërblimi për veprat e mira, edhe me këtë shumë fishim përmes rahmetit të Allahut tek që atër mund të hynë njeriu në gjenet. Sepse nëse me drejtësi shpërblet njeriu, atër sodo që të bën veprat të mira, nuk i mjaftojnë për me hynë në gjenet. Kështu është deklaru Muhammedi a.s. ku e ka përfshi edhe vehten e ti,
me gjithë ato vepra, me gjithë atë bagazh shumë të madh të veprave të ti, ka thënë, as unë nuk mund të hyj në xhenet, vetëm se me mëshirën, rahmetin e Allahut, jo me veprat e mia, nuk mjaftojnë ato. Pra e përfundojmë duke lutë Allahun fuqi plot, që të na pasuron me vepra dhe me fjalë të mira me cilat është ai i kënaqur, dhe e lusim Allahun që të na largon prej veprave dhe fjalëve në të cilat është hidhrimi i Allahut subhanu wa taala. Edhe lusim Allahun fuqi plot që të gjithëve kështu së bashku të na bën me mëshirën e tij banor të xhennetit Firdausil Ala. Wallahu taala alem, wa sallallahu ala nabiyyina Muhammedin wa ala alihi wa sahbihi ajmain, wa akhiru da'wana in alhamdulillahi rabbil alamin.